Kam kënaqësinë, e kemi një promovim, që e di që kam e qenë një kong mjaft të suksesshme, se është një bashkëpunim. O përmend disa herë që ka fillu bashkëpunimi, kur do t'jetë konga e realizume e kryme në tërsi, atëherë do të promovohet ekskluzivisht këtu tek një kafe me labin. Kam kënaqësinë, i kam Adrianin, Florianin edhe Skivin. Ai mirë. Kam kënaqësinë që ju kam në studion e emisionit i kafe me labin. Adrianin, Florianin, e di që shumë shpesh në ra se kanë promovu Visara, di që sa ki mungu. Minus ta kom qit. Ta shaj bora plusit. Ja, dhe që të ndët me frenë marë mjerë se të Kështë që... Prit, ti kom gjako se ti kësha. Kështë që e di që ki mungu një kohë gjatë, po jemi zërër bashkë. Një bashkëpunim i juve një treshe, kam pas mundësi ndërshta edhe shikuesit ko pas kohë me pa edhe në Facebook që keni postu fotografi që të tretë bashk, diçka po zihet, bashk diçka po zihet, kështë që e kanë marrë vesh që po zihet rrëth kongës. Si ka shku bashkëpunimi mes treshës? Ga gjo? Te për mirë, o konë gjithë shka në një atmosferë te për të relaksume. Pin start kërë e kena bo këtë këngë, se këtë këngë e kena bo pak ma heret, e kena njësë në faktë punës ma heret, gati para 7-8 mujve, kërë jam kënë këtu në Prishtinë, kërë jam inspiru për një note, kërë e bona komplet demon, kërë e prezentova edhe Skivit, e pranoj me gjithë qef të bashkëpunimin, tjetë normal një pjesë e kësaj kënge, tjena si një familje të kësaj këngës, o konë të për gjithë shka o konë regullë, krejtë profi. Visar, si e pritë bashkëpunimin? Te për mirë, sidomos kërë më ka orë në vesh muzika, tema, më ka pëlqy shumë edhe menzis kom prit me pa fundin e sodit, të më thonë finalizimin e projektit, është konë një projekt që kom punu me gjithë qef, edhe njëtën ku gjatë punës, kemi pas shumë hajgare, ka shku, do më thonë, gjithë shka ka shku në hareshëm, nuk ka pas nëjë defekt, dikona nëjë se në kërka heqë, edhe u konë knaqësia jam, edhe nëse më lejerë me falenderu Adrianin dhe Florianin për bashkëpunimin, knaqësia është e jam, ja, edhe shpresaj që kom ju pëlqy shumë, se është vërtet një kongë e veçantë shumë. Isar, sot po më duke është më ndryshe. Ki kalun, këta dy t'jen mundu më përstat ka te, ti... Unë e ka këta. Ti ka këta. Këta e bu ma... Ma gangster. Ma gangster. Po më nëmu përstat tash, me kohën. Okej, Gajo e di që kongë dhe që t'ju atë bashkëpunimet dhe bashkëpunimet që keni pas edhe t'i dhe Floriani, kam pas një honë, kam pas një sukses. Për të me pas suksesin e njëjtë dhe konga me Skivin? Nuk e di, këtë sen asë njerë si djetë, kënga o këngë, mundët me kallu mas mirë të në botë, mundët në njëra në normal, mos me kallu ku me dica mirë, po kryesori adhe njeri ju mos mu dërzu edhe t'i ngranë nëse e rrugës të ndrës vetë mi realizu projektet e vita, këngët e vita. Kjo një këngë që ka te për spontane, që rastish ka dalë prej neve. Unë vetëm për një me presë që t'kallon bukur kjo këngë. Nuk e dija do bëhet në hiti madhë në dishka shumë, po kryesoria na jena shumë të knaqë prej këti projekti. Kini me pa edhe klipin e kena, nëse natë është më shumë një klip, si e them, freestyle, është shumë i thjeshtë. Qa ishte bërja? Jena mundu, të thjeshtë, konga e bole relaksume, thjeshtë është e bukur për më vesh, gjithashtu edhe videoklipi është shumë i thjeshtë, një videoklipi për ditë shumë. Okej, pas pak të nejdo të ashtëme me dhe videoklipi. Florian, po në gjyrë të kushe, ti kushe është hesë fëtë mu hekë? E po normal. Që ta shumë në kryu ki qitë kuqe. Po. Në gjyra kuqe, se ka të lenë kërkano më duke, o ka ndjekë gjithë ka. Gjyra kuqe shumë e mbanë. Bashë shumë e mbanë. Qështë ka shku bashkëpunimi? Ty, qështë të ka duke? Shumë mirë.
Okej, okay, para se me pa videoklipin e këtu, në përdu më mundal pikrisht, kena me folë, kena me lëshu videoklipin, për belu edhe pak, dhe i sa dhe, dhe kështu që mi mbajt edhe shikuj, kërështuar për me pa, përdu më mundal të mbramit edhe koncertet e shumë ta që jonë, edhe Floriani, për i përbalan mirë. Tepër mirë, tepër mirë. A, Florian? Po. Jem su njëra këtu me gjo? Po. Kur po merë gjume, po flejnë kërëtja e drejoni edhe kështë se kam a i din. Po flejnë për një orë a i din, kështë për mëj me po shumë. Unë jo me dhe DJ i mirë për ndryshe edhe tama një cikin e muzikë klasike në bëllat edhe zën gjume si kinë që me një. Po. Po. Ja për balon mirë. Oh, ne. Oh, jo. Nej, nej. Jo. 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 Bara pas koncert. Nej. Nej, nej. Kjo në aeroplan, pas koncert. Kjo në aeroplan, po. Kjo fillimi, avdhe fillimi, na era shumë happy. Avdhe fillimi, jena shumë mirë, jena më dhe që na kena flejt mirë, jena mirë, dhe me tonë gjithë shka është okej, jena ibn aeroplan, ku ma dhe në dikur, që unë e kisha marrë live një kafe me Labin, dhe shok këta dytë, këta kishen prej koncertit më ulltu faktikisht për Kosovë, për Kosovës Maqedoni, po unë isha një kafe me Labin, për që së mëjmë më shetë sytë, më kalëm për shtypje Floriani. Risare kom t'in që zume, po se kom t'in që zume mirë. Se kom mujtë me në zonë. Edhe ta shvi që shkoj ke krytë tlëng, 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 tlëng. Akcent jo më në kërpjen kërja poshtë pa! Edhe t'lave veje. E problemi që kom t'inqizume, po t'inqizume t'lëg edhe t'lëp kër i rohë krytë dhe e paljoj mu. Nuk e qëllë. Ne, alësa. Misar, unë t'ashtë që ka një ku gjo që nuk kemi qenë bashkë. Je t'u punu vazhdimisht, kongët, albume, sendet, që përshka në përgjësi. Jo, jo t'u singla, ma mërmeni janë shumë shpejt mas kësoj, mas lancimit mirë t'kongës Welcome to Prishtina, dhe risot shkën mirë. Ka më ardhë me një kongë tre, ma mërmeni janë kena në ardhë të temë e promovu. Pa tjetër. Êshtë një bashkëpunim i ri, edhe një kongë e ri eksperiment, më së thëmë. Është në bashkëpunim me Mimoza Shkodrën edhe Nora i Strefin. Okej. Okay. Edhe videoklipin gjatë javës arshme, ose javën e dytë arshme, kena me fillu me inqizu. Një kombinim interesant. Shumë interesant. Mimoza Shkodra, Nora i Strefin edhe... është shumë kongë dhe qantë. Për që atë nështë e kini edhe mungesën temë, se prej verës jam veç të punu, jam koncentru shumë karierë, se ndodhi që ka ndodhi vitet e kalume, e u dasht me prit kohën e mirë pak. Ma ka dalje më ardhë edhe i koncentru ma mirë edhe me dorem normal. Pa. Edhe që është pëshjet, finalizimi, jam shumë i knashtë me të. Dhe më thonë që edhe hyzmetin pja banë? Ati, që të shumë të hyzmetin pja banë. Vleron avionet tjetër. Vleron apo keshet, po keshet. Po keshet, kanë lidhje me Facebook, me Instagram, me të. Jo, garant e ka që Arjani shkoj të ftyra e gojtën dhe qëta. Vlerona, a ki na i pyqe na i sanë për këta, se zakonisht jem su, kur i kam pas punën e promovimeve të videoklipeve, i ki pas gjithmonë intervistat në ato në ti bashkë vëta. Unë në kom pyqe veç kësha do është me cek një fakt shumë interesant që na ka për fasu në gjithë dhe së da Arjani, se Floriani e di që shohet herët edhe, është i gatë që mërët prej Shkupit në Prishtinë, po Arjani. Adrianin me pas një orë për para emisionet, ka qenë shumë për pasi, falenderit. E rëmë të keqë kjo. Jo, mirë një mesër i zështë, është interesant. Ka arsye, para se jam pa gjumë që s'kom flejtë, se dje kem vone, kena kërë videoklipin, vetëm kom shko në Shkup, kom bre, kom marë Florianin edhe me një jam më këtë. Se isha vënu, minimum 15 minuta. Se kishë flej dizë, të kishë ko në misjën. Misal këshin volën e ti, këto bëhe këshin vërë më vërë. Na gjithmonë arsye Adrianit, Adrian pëse unë, të ta shkrejt me që. Gjithmonë arsye arsye se, po Florianin më dësht me shku me marë, se i shku në gjëma, kure pës Florianin, unë jëmë që unë të edhë, ma e po me.
Nisan, që ka thënë Nisan, që ka është Nisan dhe interesant? Parandu, a mundesh, Nisan, a mundesh me parandu, gjirimet e mija të plobe porte, që ishim gjithë një vend, që nuk e kom zbulu alo, e zbulu e mjave tjetër, gjithë në më tonë mbrin, prej krejt, erdhen, edhe pepre, goqen, pepresim goqen, u duke Florianin, na u duke në rëjnë, sen vend, pepresim goqen. Goqen, ku je? Se ki din qëfar komunikacioni në Fushkosovë, në Prishtinë, ka ta sot, po krejt erdhe dhe gojë qysh bashkë dhe ti komunikacioni në taj. Gojë dhe qatë herë u nisë. Ok, si do që tjetë në tani këto momente, e di që po i vjenë veç fundi, e po e lo kështu që për fund, për krejt ata cilët janë bashkë me emisionin Një Kafe Me Labin, për fund krejt për me transmitu edhe videoklipin, me përmbyllë për tuaj që me videoklip. Na krejt bashkë për këtujit, po qëmë përshkëm të Vlerona, përshkëm të Vlerona, po bojmë bashkë, ki kujdes. Ok. Ok, hajte, apo ullësh, misar? Ullësh. Ok. Ja, s'po këqirim kërgjo, po bojmë edhe pak më abet, përshka këse ka probleme me mikset dhe resat transmitohet videoklipi. Kështë? Se përnum që kam më vonu edhe për qatë të shumë përgjë. Jemi të kjo pjesa e fundit, po të kjo e që edhe, me emision jemi të pjesa e fundit, ca që e mbëllësina për fund, këna me përbyllu emisionin pikrish me videoklip. Ok, më falj. Kesh knall që. Intermedia, prap ka punu, po? Ok, me përmen njerë si dhe të kam punu videoklipin e kam punu dhe kongën. Po, normal për videoklipin është për kujdesër komplet e intermedia. Më bërë nga kjo anë jam konë shumë i relaksoma dhe nga anë e videos. Prej atë moment kërë konë fillu me punu me intermedia, jam konë i relaksoma në qizime. E konë ditë që fundi do jetë ose i bukur ose shumë i bukur. Ska tjetër si më kam. Jam te për profesional djem, që i përket muzikës, kongës normal, na trejen ato. Oshë produkcijem jem, oshë konga jem. Unë i fanderoj shumë në pikëspori visori që ka marrë pjesë këtë këngë, se dëshira jeme o konë tjetë pjesë e këngës. Edhe jo mundu që me parashtru sa më bukur në këtë këngë, mi adhonë më konë stili vetë në këngë, se në këtë këngë që kushe ka atë filmin e vetë. Unë pjesë e jeme o pak më pop, rock, pjesë e visori të pak më hip-hop, pop, pjesa Floriani të në stilin e vetë, jo mundu me përshtatë tre stilin në një këngë. Besoj që ka me dollë me sukses. Kesh me knaqë. Kesh me knaqë. Gajjo, disa ti përpër kjo. A ti në tonë dretë, të e majkë. Jena, shumë du me familjaru krejtve që janë konë, besoj që s'ka me haru asë njonin, thjesht krejtë që më kanë dihmu për videoklipin, t'janë pjesë e videoklipit. Njerëzit se ka shë videoklipi, skenat ja shumë spontane. Kom bolë shoqëri aty në videoklip, krejt kam pranu me shumë dëshirë që t'jem pjesë e videoklipit, që për shembol bashkëpunëtori jonë për fotografi Veton Osmani, shumë tjerë. Vetëm nuk isha fem duro krejtve që jam pjesë videoklip. Okej, unë e di që ju nuk kini me lojnë me kaqë, ju kini me vazhdu, unë pjoraj pun të mbarë dhe pun të mbirë edhe suksashme mbi gjitha, përshka këse shpesoj që kjo kongë të dëgjohet edhe të pranohet mirë të këpublipu, ashtu që është pranuar edhe shumë kongë tjera t'jujatë. Kur jemi bashkë këtu, unë kisha dasht, vish mi ju thonë që bënë një gati, se na presin sande tjera, është gjirimi, nuk për zbulojmë qka, javën tjetër ma mërmende që shikuesit kanë më njëftu ma shumë rrës gjirimi, që përsem gjirimi qka, Adriani e Floriani kanë pas një detyr interesante këtë vit të Koflavi Party, visari bashkë dhe tjetë pjesë e emisionit. Me gjogin. Nëse mi gati me videoklipin, në kisha dashtë me transmitu videoklipin. Okej, për e shojmë videoklipin dhe pas videoklipit këthejemi bashkë me Vleronën.